Përshëndetje miq, gëzuar Fiter Bajramin. Kjo ditë e gëzueshme për të gjithë besimtarët myslimanë, por jo vetëm, për të gjithë qytetarët e mirë e të ndershëm të kësaj bote. Do duhet të ishte një ditë feste, gëzimi. Do duhet të ishte edhe një ditë pushimi për të ligën e për të keqen. Por jo, në Shqipërinë tonë, kryeministri i vendit, që pa gdhirë, u çua dhe publikoi një video ku më bullizon e njëson mua me bashkudhëtarin e tij politik, me të cilin ndryshuan e morën peng kushtetutën në vitin 2008, e me të cilin votuan mbylljen e listave dhe mbajtjen peng të garës vitin e kaluar. Çfarë e shqetëson një kryeministër që ka 28 vite në politikë në pushtet pa u ndalur, që ka 183.000 të punësuar në administratë që i dhunon e i mban peng, që ka mbi 20.000 automjete të administratës që i keqpërdor për fushatë, që të dhunojë e bullizojë publikisht një të ri që ka ëndrrat e veta e që në moshë është në moshën e djalit të tij. Mos vallë fakti që ky i ri nuk i vjen në pazar e që thotë se do ta çojë vendin në zgjedhje të parakohshme për të zhbërë paratë e krimit me të cilat ai blen votë dhe unë i premtoj publikisht do ta çojmë vendin në zgjedhje të parakohshme nëse shqiptarët na votojnë masivisht dhe të them dil në debat. Eja në debat, zoti Rama, të pres në debat kur të duash, ku të duash.